zhvillimet më dha zi dhjetë e nëntorit. Dhe rjedhimisht, si derivat i këtyre zhvillimeve, ato në Europë, të shohim që edhe mbështetja, edhe pse në aspektin rektorit, po jo vetëm, edhe të qëndrimeve, por edhe të ndihmës, vazhdojnë të jenë në nivellet e larta kundrejt Ukrajinës, ka mesazhe nga shtetet kryesore europiane, të cilat edhe ndihmën po fillojnë, po e japin me të reduktuar deri diku. Gjermania vazhdon të, për shembull, gjatë javës së shkuar, qeveria gjermane patë një vendim për mos aprovimin e ndërkimit të avionëve luftarak, apo edhe për reduktimin e ndihmës financiare apo edhe ushtarake kundrejt Ukrainës. Dhe jo vetëm kjo. Qofse do shohim, ka edhe një front të gjerë i cili lidhet me brenda Bashkimit Evropian, i cili ka filluar të ketë një... Ka filluar të ketë një skepticizëm brenda qeverive në radhë të parë, e cila vjen si pasojë e zhvillimeve politike brenda Europës në përgjithësi, por edhe për arsye të disa shteteve të mëvetme, të cilat kanë brenda Bashkimit Evropian kanë interesa të veçanta apo shprehin vullnet të veçantë kundrejt Rusisë. Hungaria në rastin konkret, kryeministri Orban pati një tur takimesh, edhe pse jo i autorizuar nga Bashkimi Evropian. Ndjesë që në Rusi individi ishte turin e takimeve me lideret më të mëdhenj global, apo edhe si përfaqësues i shtetit të tij. Nëse do shohim ose nëse do lexojmë deklaratat zyrtare, ishte një takim individual. Nuk besoj se nuk kishte asnjë mbështetje ose të paktën ajo që në këndvështrimin tim do duhej të thuaj publikisht. Ishte një takim individual. Në anë tjetër, nuk besoj se protagonizmi i kryeministrit Orban shkonte deri në atë pikë sa do arrinte që të faktorizoj si një negociator midis palëve pa patur mbështetjen e qoftë edhe jo zyrtare të antarëve të tjerë apo shteteve të tjera të Bashkimit Evropian. Pra besoj se ndoshta në atë që është aspekti publik kemi qëndrime ato që dihen, kurse në aspektin jo publik ndoshta ka zhvillime të tjera të cilat të lidhen me faktin që kryeministri Orban ka patur për herë që nga fillimi i këtij sulmi në Ukrainë apo lufte në Ukrainë, ka patur qëndrime të tjera apo këndvështrime të tjera në lidhje me mënyrën se si duhet të zgjidhet lufta apo edhe qëndrimet që duhet të ketë Bashkimi Evropian kundrejt këtij konflikti. Rrjedhimisht, edhe me takimin e fundit ose dy takimet e fundit në të cilat ishin jashtëzakonisht shumë të rëndësishme, që nga takimi i G7-s edhe deri në takimin apo samitin e lartë për Ukrainën, ku ishte një pjesë e mirë e shteteve të botës, të cilat i dhanë një mbështetje qoftë politike, qoftë ekonomike Ukrainës, nuk mund të ketë zhvillime nëse në tavolinën e ndërmjetësimit nuk do jetë pala tjetër, që është pala më e përfshirë në këtë konflikt. Rrjedhimisht po shkohet, me sa duket, drejt kësaj qasjeje, edhe presidenti Zelenski ne shohim më të hapur kundrejt mundësisë së pranisë së Rusisë në tavolinën e ndërmjetësimit. Nuk ka dhe zgjidhje tjetër, nëse nuk do jetë Rusia në këtë tavolinë. Rrjedhimisht, pikërisht për këtë arsye, thash që kemi zhvillime të cilat dal nga dal, po shkojnë drejta asaj që është ulja ndoshta në tavolinën e bashkëbizetimeve. Me gjitha të kjo do shkoj dhe në vartësi të zhvillimeve që janë kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Le të themi, qendra e gjithë zhvillimeve tashmë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe jo vetëm për zhvillimet në Ukrainë, por edhe për zhvillimet brenda Evropës në lidhje me Ukrainën. Pra edhe Shtetet e Evropës presin zhvillimet se si do jenë në zgjedhjet presidenciale të Amerikës për të parë se si do pozicionohen në qendrimet e tyre. Për të prekur pak situatën e Trump dhe deklaratat e tij, më themi shumë vendimtare që nëse ai vjen në pushtet dhe merr mandatin e dytë për drejtimin e shtëpisë së bardhë, mund të ndalë brenda 24 orëve këtë sulm, pra këtë luftë në Ukrainë. Pse kjo retorikë nga ana e Trump për situatën në Ukrainë? Ish presidenti Trump ka patur gjithmonë, nëse do shohim, të njëjtin qëndrim. Pra, unë mund të ndaloj luftën brenda 24 orëve. Se si nuk e ka thënë, por aludohet se si. Kështu që
Ukraina është në një konflikt e cila nuk është e vetme në një konflikt. Pra, shtetet vërtet janë dy shtetet të cilat po përplasen si entitete shtetërore, por Ukraina nga pas ka një arsenal të tërë ndihme e cila vjen nga NATO dhe nga shtetet e bashkuarat të Amerikës, po edhe nga shtetet më vetme të Europës. Rjedhimisht, fushbeteja lidhet ose ka përplasje të dy botëve të ndryshme. Dhe në këta aspekt, mbështetësi kryesor, qoftë ekonomik, qoftë financiar, qoftë politik, qoftë ushtarak, janë shtetet e bashkuarat e Amerikës. Rjedhimisht, edhe zhvillimet të cilat lidhen me zgjedhjet presidenciale janë kyçe në këto zhvillime. Nga ana tjetër, presidenti Trump ka patur, ose ka një qasje, pak sa do thoshja, më realiste, më pragmatiste, më ndryshe në atë që është se si duhet të jenë zhvillime ndërkombëtare dhe roli i Shteteve të Bashkuara në këtë skakjer të zhvillimeve ndërkombëtare. Kështu që e sheh Amerikën si atë që është vendi kryesor i zhvillimeve ndërkombëtare, por nga ana tjetër, në këndvështrimin e tij, Ukraina është një, ose konflikti i Ukrainës është një konflikt periferik. Dhe realiteti është që vërtet është një pikë përplasje ndërmjet, si që u thash, ndërmjet dy botëve, por nga ana tjetër duhet parë që Ukraina, ose lufta në Ukrainë dhe zhvillimet në Ukrainë, nuk janë në fushën kryesore të cënimit të interesave amerikane. Është largë geografikisht dhe nuk është në një zonë geografike në të cilën Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë interesa imediate të drejtë për drejta. Pra, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një konflikt periferik. Rjedhimisht, për një konflikt periferik dhe në këndvështrimin e mënyrës se si zhvillon politikën e jashtme presidenti Trump, ose të paktën se si ka zhvilluar gjatë 4 vjeçarit të tij të parë. Ndryshimin në mënyrën e qasjes në politikën e jashtme. Pikërisht, marim le të themi si pikë referimi 4 vjeçarin e qeverisjes së tij, por edhe qëndrimet e deri tanishme, të cilat nuk besoj se do kenë ndonjë ndryshim. Do shkohet në këndvështrimin tim nëse do kemi një rikthim të presidentit Trump në presidencën amerikane, do shkohet drejt një, në mënyrë të pashmangshme, drejt një ulje në tavolinën e ndërmjetësimit dhe pragmatizmi politik i palve do jetë ai që do mbizotroj në lidhje me këtë konflikt. Çështja është diçka tjetër. Cili do jetë qëndrimi i Europës në lidhje me këto zhvillime dhe se si do pozicionohet Europa në këto zhvillime. Mund të ketë ndryshime në mënyrën se si do të qëndrojnë nga bashkimi Europian, nga SBAT, drejt këti vëndi që është në agresion? Është pashmangshme që do ketë zhvillime dhe është pashmangshme që bashkimi Europian, apo shtetet kryesore të bashkimit Europian, por rrjedhimisht janë dhe vende anëtare të NATO-s, do kenë ridimensionim të politikave të tyre. Ndaj, thashë dhe në pjesën e parë, që kanë filluar dal nga dal të përshtasin ato që janë qëndrimet e tyre me Ukrajinën. Jo në aspektin retorik, jo në aspektin publik të mbështetjes kundrejt Ukrajinës, por në ato që është, le të themi, presin se si do jenë zhvillimet. Dhe duke pritur se si do jenë zhvillimet, normalisht që vendet e bashkimit e Europian e din shumë mirë dhe vendet kryesore të Europës si kontinent e din shumë mirë se çdo të thotë rikthimi i presidentit i ish presidentit Trump në presidencën amerikane dhe e din shumë mirë se cili është qëndrimi i tij kundrejt mënyrës se si Europa duhet të pozicionohet në lidhje me Amerikën, apo më sakt se si Amerika pozicionohet kundrejt Europës në lidhje me ato që janë marrëdhëniet dypalshe, do thoshja, nëse e shohim Europën si një entitet të tërë. Kështu që prim pak dy detaje sa i përket frontit të luftës në Ukrainë, që numri i viktimave që her pas here ka edhe bilance, por që nuk janë rezultate finale dhe dalë nga qeveria e presidentit Volodymyr Zelensky, por edhe rekrutimet. Po hasi problematik dhe një ngërë sa i përket rekrutimeve të reja për shkak të moshës, pra individeve që bën pjesë për të rekrutuar dhe dëshirës apo vullnetit të tyre. Asnjë njeri nuk do të vdesi. Është gjëja më normale që njeriu është instiktive, njeriu që dëshiron të jetojë. Rjedhimisht, duke e ditur zhvillimet e këtyre dy viteve,
do asnjë nga palët, qoftë nga ana e Federatës Ruse, apo qoftë edhe nga pjesa e Ukrainës, asnjë nga, nëse do jetë, shojmë në aspektin njerëzor, asnjë nga ta ushtarët nuk do që të jetë aty. Por, ka dy këndvështrime të ndryshme ama për mënyrën se si shihet, apo se si është neotropia dhe bot kuptimi i dy vëndeve në lidhje me konfliktin. Rjedhimi ishte edhe mënyra se si qasen shtetet kundrejt rekrutimit dhe kundrejt sjelljes në atë që është fushë betejë. Ukraina është një, ose për Ukrajinën është një nga problemet më të mëdha, nuk ka më kapacitete njerëzore humane për të quar në front. Kjo është një nga problematikat kryesore që me të cilat po përballet. Përballet për arsye sepse në pjesën më të mirë të konfliktit, një pjesë e mirë atyre që do shkonin në front u larguan, arritën të largohen nga vendi, dhe pjesa tjetër është ka humbje të jetëzakonshme njerëzore. Të dyja palët.